Këtë të djelë, besimtarët ortodoks kujtojnë mrekullinë e shërimit të të paralizuarit nga Zoti Jezu Krisht, shkoputur nga Ungjilli sipas Mateut, si dhe të dhuratave të ndryshme të shpirtit të shenjtë që ekzistojnë brenda kishës. Leximet e sotme edhe nga letra e apostull Pavlit drejtuar Romakëve, edhe pjesa e Ungjillit janë plot me mësime të vëra, ndërkohë që besimtarët shijojnë dhuratat e ndryshme sipas irit që jepet cilës secilit. Duhet që këto dhurata të shpirtit të shenjtë të kultivohen dhe të vijë në praktik. Që secili ftohet të bëj punën dhe shërbesën e tij me gëzim dhe papërtes, besimtarët ftohen të shtojnë dashurin vllazore dhe të jenë të papërtueshëm në punë. Dashuria, nderimi, gëzimi, shpresa, mikpritja dhe bekimi duhet të jenë karakteristikat e të krishterit. Ndërsa në pjesën e Ungjillit, Zoti Krisht shëron një të paralizuar kur pa besimin dhe shpresën e tij. Me këtë mrekulli, ai kujton pushtetin që duhet falë mëkatet dhe të shërojë sëmundjet shpirtërore dhe trupore të atyre që i ofrohen atij me besim. Mesazhi kryesor që morën besimtarët këtë të diel është se çdo njeri duhet të shfrytëzojë në mënyrë pozitive dhuratat e shpirtit të shenjtë, duke ofruar dashuri pa interes dhe të besojë në zemrën e ndërgjegjes në mrekulli që Zoti mund të bëjë në jetën tonë.